Sot në Bruxelles është zhvilluar konferenca e parë ndërqeveritare midis Serbisë dhe Bashkimit Evropian, me anë të së cilës kanë filluar negociatat për pranimin e Serbisë në BE të në këtë konferencë ishin komisioneri për zgjerim Fyle, Ministri i Ashtë Migreqis Venizelos, Kryeministri Serbis Dacic dhe Zëvendës Kryeministri Serbis Vucic. Komisioneri Fyle dhe Ministri Venizelos, teksa e quajtë në këtë si një dit historikë, është prejën besimin e plot që Serbia do të arritë të bëhet e bashkimit e Europian, duke ofruar edhe mbështetjen e tyre maksimale, por sigurisht nuk lam pa përmendur një element shumë të rëndësishëm që duhet të përmbush Serbia, normalizimin e mardhënjeve me Kosovën. Daci që shprej se Serbia është e përkushtuar të përmbushë rekomandimet e bashkimit e Europian dhe shtoj se është i vedishëm marisa, se rruga për në bëhe nuk do tjetë e letë. Tek sa u pyet nga gazetarët rreth qështjes e Kosovës, a i tha se një ndërsynimet e tyre është normalizimi i mardënjeve me Kosovën, gjë që po përpichen të arin gjithë një, një e më shumë pa të shtyrë nga askush. Ndërkohet e zëvendës kërë ministri i Serbis Vucic, shpreu qëndrimin e ti optimis nda integrimit të Serbis në bashkimin e do ka u shprehur se Serbia ka punuar shumë dhe se e meriton të bëhet pjesë e BE-s.